Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku u takuam përsëri së bashku. Sot do të flasim për mësimin Fjalia e thjeshtë dhe gjymtyrët e saj. Që ta kuptoni më mirë fjalinë e thjeshtë dhe gjymtyrët e saj, mësuesja ka paraqitur me hartë çfarë duhet të dim të mbaj mend për fjalinë e thjeshtë. Fjalia e thjeshtë përbëhet nga dy ose më shumë fjalë, të cilat lidhen me njëra tjetrën sipas kuptimit. Fjalia e thjeshtë ka gjymtyrët kryesore, kryefjalën dhe kallëzuesin. Fjalia e thjeshtë ka gjymtyrë të dyta, që janë pjesët plotësuese të fjalisë. Fjalia e thjeshtë mund të jetë fjali e vogël, dhe ju e keni mësuar se kush quhet fjali e vogël. Fjali e vogël quhet fjalia që ka vetëm kryefjalën dhe kallëzuesin, dhe fjalia e thjeshtë ndryshe quhet dhe fjali e zjeruar. Fjali e zjeruar quhet kur ka përveç kryefjalës dhe kallëzuesit, pjesë të saj janë dhe pjesët plotësuese të fjalisë. Për ta kuptuar këtë që kam paraqitur mësuesja në hartën e fjalisë së thjeshtë, le të marrim dy shembuj. Lexojmë fjalit. Fjalia e parë, mira gatuan. Kjo quhet fjali e thjeshtë ose fjali e vogël. Pse? Sepse ka vetëm dy pjesët kryesore të saj, ka kryefjalën dhe kallëzuesin. Pra, kush gatuan? Mira. Ç'bën mira? Gatuan. Kalojmë tek fjalia e dytë. Fjalia e dytë, mira gatuan byrek me spinaq të freskët. Pra, është zjeruar fjalia e vogël që e kishim këtu më lart, mira gatuan, është zjeruar me pjesët plotësuese. Mira gatuan byrek me spinaq të freskët. Fjalia e dytë quhet fjali e zjeruar e thjeshtë, pasi ka dy pjesët kryesore, kryefjalën dhe kallëzuesin, dhe pjesët plotësuese, byrek me spinaq të freskët. Çfarë gatuan? Byrek. Me çfarë? Me spinaq. Si është spinaqi i freskët? Pra, ku ndryshojnë këto fjali nga njëra tjetra? Këto fjali nga njëra tjetra ndryshojnë. Fjalia e parë ka vetëm dy fjalë kryesore, kryefjalën dhe kallëzuesin. Ndërsa fjalia e dytë ka pesë fjalë. Mira, gatuan, byrek, me spinaq të freskët. Fjalia e parë, thamë, quhet ndryshe edhe fjali e vogël. Fjalia e dytë quhet fjali e thjeshtë e zjeruar, pasi ka tre fjalë plotësuese më shumë se sa fjalia e vogël. Tani kalojmë tek libri. Shtëpia botuese e Albas të gjitha librat shkollore i ka të digjitalizuara. Dhe këto libra i gjeni në platformën shkollore Albas e Libri. E hapim librin tek faqja 225. Rubrika Njohuri gjuhësore. Titulli: Fjalia e thjeshtë dhe gjymtyrët e saj. Kujto, fjalia është e përbërë nga një ose më shumë fjalë, të cilat lidhen me njëra tjetrën sipas kuptimit dhe rregullave gjuhësore. Këtë e kemi mësuar edhe në klasat e mëparshme. Shikojmë ilustrimet në tekst. Po çdo ilustrimi janë fjalit. Aeroplani fluturon, ndërsa ke ilustrimi tjetër kemi Mimi vuri mollët në një shport të madhe. I marrim dhe i trajtojmë veç e veç. Aeroplani fluturon. Ka dy pjesë kryesore. Kryefjalën që i përgjigjet pyetjes kush dhe kallëzuesin që i përgjigjet pyetjes ç'bën. Pra, fjalia e parë përbohet nga dy pjesë. Nga kryefjala që është aeroplani dhe kallëzuesi që është fluturon. Kjo fjali quhet e thjeshtë
ose ndryshe fjali e vogël. Informacioni që jep kjo fjali është I sakt, por shumë I shkurtër. Kalojmë tek fjalia tjetër. Mimi vuri mollët në një shport të madhe. Fjalia e dytë përbëhet nga 5 fjalë. Fjala e parë Mimi, fjala e dytë vuri, fjala e tretë mollët, fjala e katërt në një shport dhe fjala e pestë të madhe. Pra kemi kryefjalën që është fjala Mimi, kemi dhe kallëzuesin që është fjala vuri, ndërsa fjalët tjera janë fjalë plotësuese. Pra fjalët plotësuese janë fjalët mollët, këvuri, mollët. Në një shport, ku në një shport. Si ishte shporta e madhe? Të treja këto fjalë që edhe gjagji ka përdorur me ngjyra të ndryshme, janë fjali plotësuese. Atëhere, kjo fjali quhet fjali e thjesht e zjeruar. Informacioni që sjell kjo fjali është më I plot, më I zjeruar. Tani, të gjitha këto që I thash mësusja, I përmbledhim në rregullin gjuhësor. Çdo fjali përbëhet zakonisht nga dy a më shumë pjesë që quajnë gjymtyr. Çdo gjymtyr ka një rol të caktuar në fjali. Kryefjala dhe kallëzuesi luajnë rolin kryesor, prandaj dhe quhen gjymtyr kryesore. Pjesët plotësuese të fjalisë luajnë rol plotësues, prandaj quhen dhe gjymtyr të dyta të fjalisë. Tani, jeni gati për të ushtruar? Vazhdojmë. Ushtrimi 1. Ndërto fjalit të thjeshta të vogla me fjalët e dy bashkësive dhe shkruaj në fletore. Më pas, zgjeroj ato me gjymtyr të dyta. Duke pasur parasysht atë që shpjegojmë mësuesja dhe rregullin gjuhësor, fillojmë dhe plotësojmë ushtrimin 1. Në bashkësinë e parë, që është me ngjyrë roz, na janë dhënë kryefjalë që do shërbejnë si kryefjalë. Në bashkësinë e dytë, me ngjyrë blu, janë dhënë fjalë që do na shërbejnë si kallëzues. Fjali të thjeshta ose fjali të vogla, që përbohen vetëm nga dy pjesë, do t'jenë këto. Peshqit notojnë. Lulet qelin. Kujdes kur t'i shkruani fjalit, se kemi thënë fjalia fillon me shkronjë të madhe dhe mbaron me pikë. Telefoni, tringëllin. Djeli, rëzëlen. Lumi, zhurmon. Këto ishin fjalit e vogla që formuam me fjalët që na ishin dhënë tek dy bashkësitë, bashkësia e kryefjalëve dhe bashkësia e kallëzuesve. Por nuk mbaroi kërkesa, nuk mbaroi ushtrimi I parë, sepse kemi edhe një kërkesë tjetër. Zgjero këto fjalit e vogla me gjymtyr të dyta. Atëhere, fjalia e parë ishte peshqit notojnë. Si mund ta zgjerojmë? Peshqit notojnë në ujë. Lulet qelin. Lulet qelin në stinën e pranverës. Telefoni tringëllin. Telefoni tringëllin pa pushim. Dielli rëzëlen.
Dielli rrezëllon me rrezet e tij të arta. Lumi zhurmon. Lumi zhurmon në shtratin e tij. Kalojmë tek ushtrimi i dytë. Shkruaj gjymtyrën që mungon, pastaj zgjeroje fjalinë më të vogël me gjymtyrët e dyta. Tani na është dhënë për secilin rast njëra pjesë kryesore. Në rastin e parë, pjesa kryesore që është dhënë është kallëzuesi. Mungon kryefjala. Atëherë, kush? Më falni, cilët? Hungarinë, kuajt? Hungarinë. Në rastin e dytë, është dhënë kryefjala dhe mungon kallëzuesi. Ç'bën ashensori? Ashensori lëviz. Cili çuçuriste? Zogu çuçuriste. Vazdojmë në rastin tjetër. Është dhënë kallëzuesi. Mungon kryefjala. Kush çapitet? Foshnja çapitet. Në rastin tjetër, është dhënë kryefjala, mungon kallëzuesi. Ç'bëjnë gjethet? Gjethet bien. Në rastin tjetër, është dhënë kallëzuesi, mungon kryefjala. Cila mjaullin? Macja mjaullin. Dhe në rastin e fundit, është dhënë kryefjala, mungon kallëzuesi. Ç'bën treni? Treni fshëllon. Pasi plotësuam gjymtyrët e dyta, do të vazhdojmë t'i zgjerojmë fjalit që krijuam. Atëherë, kuajt hungërin në pyll. Ashensori lëviz nga kati në kat. Zogu çuçuriste thërimet e bukës. Kalorësit kalorojnë me kuaj. Foshnja çapitet me hapa të ngadalt. Gjethet bien në vjeshtë. Macja mjaullin në barë. Treni fshëllon në stacion. Kalojmë tek ushtrimi 4. Nënvizo gjymtyrët e dyta te fjalitë më poshtme. Tani, përsëri e provoni veten sa i keni kuptuar deri tani gjymtyrët e dyta, jo gjymtyrët kryesore. Kujdes. Duhet ta lexoni kërkesën me shumë kujdes. Pra, nënvizo gjymtyrët e dyta te fjalitë më poshtme. Jo gjymtyrët kryesore. E lexojmë fjalin e parë. Miqt e mi më prisnin në park. Gjymtyrët e dyta këtu janë. E mi dhe në park. Pasi fjalia më e vogël këtu është miqt më prisnin. Atëherë gjymtyrët e dyta ose fjalët plotësuese dalin e mi dhe në park. Eni luante me top në obor. Gjymtyrët e dyta këtu janë. Me top në obor. Me çfar luante me top? Ku luante në obor? Djemt u larguan me motor. Gjymtyrët e dyta do nënvizojmë grupin e fjalëve me motor. Me çfar? Me motor.
Mësuesja shpjegonte mësimin e gjuhës shqipe. Gjymtyrët e dyta që do në nënvizojmë këtu janë mësimin e gjuhës shqipe. Kë shpjegonte mësimin e gjuhës shqipe. Viola kishte lexuar një libër me poezi. Gjymtyrët e dyta janë një libër me poezi. Çfarë lexonte? Një libër me poezi. Një libër me çfarë? Me poezi. Shtëpia e nënës sime ndrit gjithmonë nga pastërtia. Fjalët plotësuese. E nënës sime gjithmonë nga pastërtia. Dhe mbetet fjalia më e vogël, shtëpia ndrit. Besoj, i nënvizuat. Kalojmë tek ushtrimi 5. Fut në kuti dhe ngjyros me të kuqe krye fjalën dhe me blu kallëzuesin në fjalit e ushtrimit 4. Pra, tek ushtrimi tek do i referohemi për të zgjidhur ushtrimin 5, do t'i referohemi ushtrimit 4. Krye fjalën dhe kallëzuesin, duke përdorur ngjyrën e kuqe dhe blu, do t'i fusni në kutiza. Pra, do të fusni në kutiz të kuqe fjalën miqt, pasi është krye fjalë, dhe në kutiz blu fjalën prisnin, pasi është kallëzues. Tek fjalia tjetër, krye fjala eni në kutiz të kuqe, luante në kutiz blu, pasi është kallëzuesi. Në fjalin tjetër, djemt, krye fjala, është kutiza e kuqe tashmë, u larguan në kutiz blu, pasi është kallëzuesi. Çbën djemt, u larguan. Mësuesja, në kutiz të kuqe, pasi është krye fjalë, shpjegonte kallëzues në kutiz blu. Viola kishte lexuar një libër me poezi. Kallëzuesi kishte lexuar me kutiz blu, kryefjala me kutiz të kuqe që është Viola. Shtëpia e nënës sime ndrit gjithmonë nga pastërtia. Shtëpia, kryefjalë, ndrit kallëzues. Kalojmë tek ushtrimi 6. Lexojmë kërkesën me kujdes. Krijo fjali duke plotësuar kutit me një gjymtyrë që i përgjigjet pyetjes sipas shembullit, duke ju referuar edhe figurës, pra që është figurë që i përgjigjet prallës, Luani dhe Miu, besoj se e keni parë, e keni lexuar, e keni dëgjuar. Ne do t'i plotësojmë kutizat siç ka dhënë modelin e parë Xhaxhi. Një luan flinte në një pemë. Shikoni modelin Susan. Në bazë të pyetjeve, janë zbuluar fjalët që duhen në kutiz. Kalojmë tek shembulli tjetër. Miu pa dashje janë zbuluar dhe kemi përzbuluar dy fjalët të tjera, po duke ju referuar dy pyetjeve. Çbëri dhe pyetjen kë. Çbëri Miu pa dashje ngacmoi. K ngacmoi Luanin. Atëherë, fjalia e kompletuar del Miu pa dashje ngacmoi Luanin. Kalojmë tek fjalia tjetër. Dy fjalë ne ka zbuluar Xhaxhi. Atë qast dhe kapi. Atëhere, atë qast, cili Luani. Cilin Miun. Atëhere, fjalia del, atë qast, Luani, kapi, Miun.
Vazhdojmë në fjalin tjetër. Përsëri, dy fjalë janë të zbuluara nga autori. Janë zbuluar fjalët. I kërkoj, çbëri i kërkoj, miqësi, çfarë miqësi. Atëherë, cili i kërkoj miqësi? Miu. Miu i kërkoj, kujt i kërkoj miqësi? Luanit. Miu i kërkoj Luanit miqësi. Arim tek fjalia e fundit. Na mungon vetëm një fjalë. Luani qeshi me fjalët e kujt e miut. Atëre, këtu ushtrimi 6 është i përfunduar dhe i plotësuar dhe po ta shikoni se në secilin ushtrim kishim pjesët kryesore të fjalis, kryefjallën dhe kalzuesin dhe pjesët plotësuese të fjalis që zgjeronin fjalin e thjesht. Kalojmë tek ushtrimi 7. Krijoj një tekst me fjalit të thjeshta dhe fjalit të thjeshta të zgjeruara. Këtë mësusen mendoj që ta japim dhe ty shtëpie. Do përdorni, teksti mund të ketë 4 deri në 5 fjali, duke përdorur edhe fjalit e thjeshta dhe fjalit e zgjeruara. Punë të mbarë, miru pafshim.